banjot mira, qa do na e japi, gjus banjo, qa dialogu është ky, qa dialogu, qfar do shikojmë, qa negociat është ka aty, ne du mulje tarifash, ne si përbalojmë dot, si mund t'ja dalim, ngri tarifat kur ne do t'kemi t'ardhura më t'larta, po ne si kemi ato, nuk është diçka e drejt kjo. Ka negociata, qëfar negociata është, kërkesa dijen, mbyllet këtu asgjë, ne do luftojmë, sigur edhe me gjakun dorën, dhe i fund, asë një gjë tjetër s'ka, s'ka dialog, s'ka negociata, pik, faleminderit. Por nëse këto kërkesa nuk zgjidhen, ashtu sikur se nuk kanë marrë zgjidhje deri më tani. Ne do hedhim atë pushtet, do jemi ne që do hedhim atë pushtet. Kjo partia...